إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Allahun Azza wa Jall falenderojmë, për ti ndihmë dhe falë kërkojmë, dëshmojmë dhe deklarojmë se çdo herë se nuk ka Zot që meriton të adhurohet posa Allahu Xhalla Xhelaluhu, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Tij. S'ka dyshim se fjala më e bukur është fjala e Allahut dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Rasulullahut alaihi salatu wassalam. Të nderuar vëllezër, kur tregon Allahu Xhalla Xhelaluhu për një prej pejgamberëve të Tij që është Nuhi alaihi salam, përmend se ai ka thirrë në fenë Allahut 950 vite popullin e tij dhe gjatë kësaj periudhe nuk është lodhë, nuk është mërzit. Njerëzit e asoj kohe kanë pat jetë gjatësi të madhe. Andaj kur është përmend atyre se umeti i pejgamberit fundit do të ketë moshën mesatare mes 60 dhe 70 viteve, ka thonë njëri prej tyre, nëse kisha mri atë kohë, nëse do të jetoja atë kohë, do ta kisha kalu këtë jetën time në një sejdë të vetme. Nëse kisha mri dhe kisha jetu në umetin e fundit, këtë jetën do kisha bërë sejdë të vetme. Rahmeti Allahut Azza wa Jall ka dashur që këtij umetit Allah subhanahu wa taala më i dhon disa sezone të adhurimeve, në të cilat sezone këta me pak punë fitojnë shumë sevape. E njëna prej sezoneve të vitit që është më e mira dhe më e mundshmja për të fitu këto sevape është 10 që i parë i muajit Dhul Hijja. Muaji Dhul Hijja është muaji i fundit të kalendarit honor dhe jemi në prag për me hyrë në këtë muaj. Dhe këto ditë të para të këtij muajit nuk janë sikurse ditë tjera të rëndomta, po janë ditë veçanta për të cilat Allahu Azza wa Jall ka bej, është betuar to. Dhe kur betohet Allahu në diçka tregon për madhështinë që kanë ato. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wal fajri wa layalin ashr, pasha agimin dhe pasha 10 netët. E shumica dietarëve të tefsirit kanë thënë se 10 netët është për qëllim 10 ditët e para të muajit Dhul Hijja. Pra po betohet Allahu në këto ditë që tregon madhështinë e këtyre ditëve. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë për këta 10 ditë me një hadith të saktë, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna habbu ila Allah min hadhihi al-ayam. Nuk ka ditë në të cilat veprat e mira janë më dashura te Allahu se sa ato vepra të mira që kryhen gjatë këtyre ditëve. Që nuk kupton kjo çka? Se namazi qoftë farz ose nafile që ti e kryen gjatë këtyre ditëve, që do të hijnë pas pak të hanën duket inshallah, janë namazi është më i dashur te Allahu gjatë këtyre ditëve se sa ditë të tjera, edhe pse edhe ditë të tjera është i dashur dhe madhështore. Sadakaja që ti e jep për Allahun Azza wa Jall gjatë këtyre ditëve është më madhështore dhe më e dashur te Allahu se sadakan që e ke dhënë jashtë këtyre ditëve. Leximi i Kuranit gjatë këtyre ditëve është më madhështore se sa leximi i Kuranit jashtë këtyre ditëve. Dhe kështu veç vazhdo me radhë për tregu vlerën e madhe që kanë këto ditë. Dhe për të tregu se këta ditë janë ditë tijareti, tregtie me Allahun, dhe janë ditë ku ka gara për xhenetin e Allahut. Ka shumë vepra që ti mundesh me i bën gjatë këtyre ditëve, mos flasim për farzët për dhe nafilet, po ajo prej veprave që është përmend khususi në hadithe kur është përmend 10 që i parë i Dhul Hijjes, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Gjatë këtyre ditëve shpeshtoni dhikrin, përmendjen e Allahut, në veçanti la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah, që është tahlili, takbiri dhe tahmidi. Ose ndryshe thonë, gjatë këtyre ditëve më mirë ose sa më shumë mundohet të thush Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd, sepse kjo
ngërthen vete edhe tehlilin, edhe tekbirin, edhe tahmidin, shtoj leximin e Kur'anit, shtoje sadakan, shtoj përmendjen e Allahut, shtoj agjerimin nafile, bën veprat e mira sa mundesh, sepse janë momente dhe shanse që kur ikin ma nuk kompenzohen. Ashtu si që mundohesh t'i shfryzosh sezonet e punës, edhe më shumë mundohu t'i shfryzosh sezonet e adurimit, që me dalë para Allahu subhanahu wa ta'ala me vepre të shumë fishume, edhe pse për ato vepra ti nuk je lodh shumë. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allah të na mundson të arrijm këtë ditë dhe të na mundson të adhurojmë Allahun me adhurime të ndryshme gjatë këtyre ditëve dhe të na i pranon ata dhe t'i gjejmë në regjistrin ton ditën kur dalim para Allahut. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.